nderuar dhe respektuar, këtë zonjë të nderuar sot, janë plot personalitete për ta titulluar misionare paqe dhe ambasadori nderi të strukturave tona. E konkretisht, po përmendim disa prej tyre. Prefekti I qarkut fier Zotit Baki Bala, përfaqësues nga bashkia e Lushnjës me në krye zonjën Eriselda Sefa, nënkryetari I bashkisë Zoti Gentian Nushi, kryetari I këshillit bashkiak Zoti Ferdinand Gjermeni, nënkryetari I qarkut fier Zoti Xhemil Sulo dhe kryetari I këshillit bashkiak fier Vangjel Ndreko. Sot bashkërisht këto misione paqe nderojmë një personalitet bashkëqytetare tuaj, Lindita Buxheli. Kjo vajzë e Lushnjës, e cila ka një karrierë të gjatë në administratën publike, ka një karrierë të gjatë tashmë edhe në politikën e shtetit shqiptar, dhe është një ndër personalitetet më të respektuara, jo vetëm të Lushnjës, të qarkut fier o dhe Tiranës. Sonja Buxheli lindi në qytetin e Lushnjës në 3 gusht të vitit 1966. Ajo kreu shkollën e mesme në shkollën e tregtare të Vlorës për ekonomi kontabël. Studimet e larta I ka kryer në Universitetin e Tiranës, Fakultetin e Ekonomisë të Dega Financë. Studimet pas universitare për ekspert të vlerësimit të pasurive të paluajtshme dhe më pas auditimin e brendshëm financiar në sektorin publik. Gjithashtu ajo ka kryer trajnime të ndryshme brenda dhe jashtë vendit për mikrokredin në sektorin financiar, për sistemin bankar dhe të tjera. Fillimet e punës së saj, zonja Buxheli I ka në ndërmarrjen komunale të banesave në Lushnje si financiere ku punoj me përkushtim për 15 vite. Më pas, ka kaluar si drejtore e thesarit dhe buxhetit në Lushnje për rreth 8 vite. Më pas, vazhdo në sektorin privat si ekonomiste në firmë ndërtimore për rreth 3 vite dhe analiste kredije në sektorin e mikrokredis në bujqësi. Në vitin 2011 deri në vitin 2015, zonja Buxheli zgjidhet si nënkryetare e qarkut të fierit dhe në vitin 2014 ajo është vlerësuar me titullin e mirënjohjes nga Këshilli Bashkiak Cleverlandit, qarku Ohio, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në 2016 deri në vitin 2020 ajo ka drejtuar Partinë Socialiste të Degës së Lushnjës. Në vitin 2018 ajo merr postin si nën prefekte e rrethit të Lushnjës. Në zgjedhjet e 25 prillit të 2021, Lindita zgjidhet deputete e Kuvendit të Shqipërisë në qarkun e fierit për qytetin e Lushnjës. Sot nderohet si misionare paqe, misionare e paqes globale, Lindita Buxheli. Kemi personalitet tjetër të madhë dhe të respektuar, Dr. Kristo Goçi. Is Honorary Ambassador of Diplomatic Mission, Peace and Prosperity. God bless the Global Peace and Missionary, Miss Lindita Buxheli. Që titulli paqes për mua sot si politikane vlen shumë, se me thënë të drejtën me këto gërvëre tona, ne politikanët u kemi prishur punë tjerë. Dhe duhet ta justifikojmë fort, emrin e vërtet paqe. Jo thjesht një medalje, po ta shtrëngoj fort, ta shikoj gjithmonë dhe të kërkoj paqe midis njëri tjetrit për t'i shërbyer komunitetin. Dikur ishte Lindita që kishte emocione para mësuesit. Sot jam unë që kam emocione për Linditën. Sa më shumë rrite e Lindita, më shumë shprehe kjo ndjenjë paqësore e shpirtit të saj.